Mirë, për të folur për karierën e Beckenbauer, për atë që la pas ai si një ish futbollist, do të komunikojmë me zotin Altin Rakli, ish futbollist i Kombëtares, i cili ka luajtur gjithashtu në Gjermani. Zoti Rakli, të përshëndes, mirëmbrëma, faleminderit për kohën. Si do ta kujtosh Beckenbauer? Mirëmbrëma, Mr. Gjen. Si do ta kujtoj? Unë fakt jam pak brezt më i ri, sa i përkakon, dhe me thënë, si futbolist, e kam arrit si trener, pa tjetër. Për mbi gjitha, nga që bërë ako që jeton në Gjermani, kam jetu edhe me emrin e malë që i ka pas dhe kalon në këtë vënd, në gjithë Europën, gjithë botën, pa dushim për edhe në Gjermani. A i këtu, jo më kotë, thiroj kajze, pra mbreti i futbolit, është një niveli si që është Pele në Brazil, pra nuk ka një lojtar të dytë që është vënë ajo epitet. Jo vetëm thjesht si futbolist, pra atë karrierës aty futbolistike si lojtar, por edhe personalitetin që ai e ka treguar qysh kur ishte i ri. Pra një lojtar që ecte fjala qysh i ri, pra ka pas një personalitet të jashtëzakonshëm, gjë që e tregoi edhe mbas karrierës si futbollist, pas si trajner apo qoftë edhe si drejtues, si president i Bayern Munich, akoma më shumë pastaj si trajner i ekipit kombëtar. Pra emrin që ai ka lënë nuk besoj që e ka një dytë tu në Gjermani. Po, ju e thatë pak më parë. Madhe, pa diskutim. Po, zoti Rakli, ju e thatë pak më parë, jeni një brez i ri, në fakt më shumë e keni parë si trajner se sa si futbollist. Megjithatë, ju arrini që të analizoni, sigurisht, një lojtar. Çfarë do të nënvizoni tek Beckenbauer si futbolist? Cilat ishin ato karakteristikat më të forta të ti? Po, që kemi parë në për video, pra në për video filmet vjetra që, ndeshet vjetra që transmitojnë në televizionet apo në YouTube, a i ka qenë një lojtar shumë elegant, pra për pozicionin që ka pas lojtar që mirë dhe topin, pa tjetër që a i ka qenë futbol dhe ndryshë, nuk për flasin për futbol në sotëm, që nuk le njëri me mërë topin nga mbrojtët e tigrë dhe në sotëm, por a i ka pas aftësi, pra për futbolin në atërshëm, ka pas aftësi tja zakonshme edhe tribluse, pra teknike, një mbrojtës me një, kodë nuk quaj edhe dirigent, pra a i jo vetëm mbronte, pra edhe dirigent e lojen, pra ndërton të lojen sulmuese të ekipit të Bayernit dhe ekipit kombëtar. Në këtë drejtim, pra na i ka marrë një nof të tjetër, pra si dirigent, si lojtar dirigent, përveç aftësive të ishë kishte në aspektin mbrojtës. Pra, janë shumë aftësi individuale, pra, si futbolist që e kompletonin atë dhe bënë nga futbolistët më të kompletonë gjitha kohëve në Gjermani. A rritet më të mëdha si trajner në ndërko? A i ka fitu gjitha, pra, a i ka fitu gjitha si lojtar, edhe trajner. A i ka fitu gjitha edhe si trajner, pra, me Bayern Munich të dalë kampion me Gjermani nga dalë kampion bote, dhe a i ka qenë shumë i zgjuar, a i në qovë se mani men, a i sa po doli kampion bote me Gjermani e do të rejqen, i ku direkt, pra më shumë se kash nuk kam që arrita, unë dyja kampion bote nuk dalë do të, dhe kjo është logike, dhe i ku largu, pra zgjuarësia ishte edhe një tipar tjetër intuita, pra që a i kishte si njeri dhe si personalitet. Ishte një personalitet që nuk i bide fjala si e poshtë, qoftë në elitën e futbolit, për qoftë edhe në ambjentet, edhe qoftë dhe politike të Gjermanisë. Pra, ishte një njeri i plotësum, pra i plotësum në gjitha aspektet, në gjitha drejtimet. Pa tjetër, media në rastet veçanta është pak e egër me cilin do qoftë edhe Zoti, do ishte media edhe me Zotin që nga ka kryu, do ishte pak e ashpër në momente caktume si që ishin me Franz Beckenbauer në momentin që ati i doli një farë problemi atëre përsa përket kupës botës e Gjermanis me antarët e tjertë të FIFA-s, por nuk e zbe fare, për mendimin tim, dhe më thonë, janë aspektet që nuk e zbejnë fare meritat dhe personalitetin që kishtë aji si një rimbit gjitha dhe si në botën e futbolit. Ka një Beckenbauer epoka që po jetojmë? A, vështirë. Beckenbauer, tani Beckenbauer ishte një emblem për Gjermanin, për ishte dhe një emër shumë i madhë për futbolin, pra për futbolin botëror. Emra kemi sa dushë, Messi, Ronaldo, gjitha ambasadorin këta, pra Kaiser në vetë vete për vëndet e tyre. Por për Gjermanin, Gjermania është vështirë që të arritë të kryoj një Beckenbauer dytë.
Qartë. Sepse Gjermania gjithmonë ka prodhuar lojtar fantastik. Lojtar Mateus e me shoh Klinsmann, Breme, ku ta diun lojtar pafundësisht super që ndalë kampion bote, qoftë edhe Brezi tani me Toni Kroos e tjerë. Por personalitetin dhe emrin që ky person vuri nuk besoj që arrit dot njëri shpejt. Me që se jemi këtu, më shuaj një kureshtje, zoti Rakli. Ka ndryshuar shumë futbolli gjerman që nga koha e Beckenbauer e në 2024-ën, ka mbetur diçka nga futbolli luajtur nga Beckenbauer? Për para se të përgjigjem në këtë pyetje tuaj, do të jap një histori shumë të lezeshme që unë nuk e harroj kurrë, të drejtën, që ka lidhur direkt me Beckenbauerin e ndjer. Unë sa ishte vitet dytë në Freiburgun dhe Beckenbauer ishte në atë kohë presidenti Bayern Munich. Dhe para 3-4 muajsh ne kishim zhvilluar ndeshjen me ekipin kombëtar në Gjermani, nëse mani mend, që unë shënova atë gol nga larg dhe ne humbëm 2-1. Dhe para ndeshjes, pra diku 3-4 ditë para ndeshjes, lexoj një artikull në Bild Zeitung këtu në Gjermani që ishte një intervistë e Franz Beckenbauer që thotë: Gjermania është skuadër madhe, Gjermania, pra nuk mund të përballet me këto skuadra të vogla. Me këto nuk do të bën ndeshje para kualifikuese para sa të luajnë kundër Gjermanisë. E kishte fjalën për ne, për Shqipërinë, domethënë. Por ndeshja u duk ndryshe, pra ne atë ditë i krijuam goxha probleme dhe mund të mjeshtim dhe barazim si, me skuadrën si Gjermania. Dhe një javë ose dy javë më mbrapa ne kishim ndeshjen me Freiburgun kundër Bayernit 9-1. Dhe fatmirësisht ne i morëm dhe pika ditë e Bayernit, dolëm 2-2 dhe mbas ndeshjes unë isha me trajnerin tim të u futë në dhomën të gjveshës dhe na del përballë Beckenbauerit. Jep dorën trajnerit dhe patjetër shef më kështu edhe mjef, sepse asë një javë nuk ishte që ishte zhvillu në ndeshja. Si duket e madhe me në ftyrën, në thënë e golit, edhe më thotë mu, dialoshin, thotë mu, goli bugur. Edhe unë që i këthema atë burjen për shqiptare që ne kemi tem, kush goli, jo, me thësh ishte rasi, thësh në shqiptare të dim të luim, me thësh. I këthe vërres, thonë, një farë mënyre. Mironi, dhe trajner im që mirë që s'ngoditim shpull, tha qëti po, tha, e di me këpë flet, do më mbas. I naive, ke përështu, sepse normal për fisha me kajzërin e futbolit, me përrejt e futbolit Gjermani. E ki një histori që nuk më hiqet. Për të bukur edhe të falenderoj që e ndave me mua këtu. Sa ka ndryshuar futbolli gjerman nga epoka e Beckenbauer? Jo vetëm futbolli gjerman, sepse nuk ndryshon vetëm një, po ta shohësh sot për shkakun ka ndryshuar futbollin kompleks, pra futbollin përgjithësi. Të gjithë skuadrat luajnë futboll ndryshe sipara 30 vjetë apo aq më shumë 35 vjetë në kohën e Beckenbauerit. Pra futbolli atëherë ka qenë më i hapur, ka qenë më i lirshëm. Ka pas më shumë shkelma sepse ishte shumë më i hapur si futboll. Pra lejoj edhe më shumë loja rëndë. Sot është bërë shumë i gjeshur, pra loja fizike, trup në trup, sepse është futbolli shumë i afërt, shumë i gjeshur, shumë i ngushtë, dhe pa tjetër loja fizike dhe dëmtimet, pra loja fort fizike është bërë, dhe mësë dhe mos me regullat që kanë zirë UEFA dhe FIFA, është bërë më e patolerushme. Kështu që pastaj nuk po flasim nga ana tekniko-taktike, po flasim nga ana e shpejtësisë futbollit, ana fizike që është bërë shumë i shpejtë, shumë fizik futbolli sa ka qenë atëherë. Dhe patjetër që është më interesant sot, sepse po është një lloj si të krahasojmë një televizor të vitit para 35-40 vjetëve me një televizor sot. Pra teknologjia ecën, biomuskulatura e njeriu të zhvillohet nga vitin vit. Dhe pra na e them që edhe futbolli do jetë akoma në zhvillim, e sigurt them, deri natyrshëm. Njeriu është pafund i zhvillueshëm, si më thon. Rakbi, të falenderoj shumë. Të uroj mbrëmje të qetë. Faleminderit. Ishte kënaqësi gjithashtu. Gjithashtu. Qetë.